Komiteti Teknik i ekspertëve në mbledhje në kësaj të mërkurë vendosi të ulë ditët e karantinimit për pacientët COVID pozitiv, si dhe afatin kohor të dozës booster, nga 6 në 5 muaj. Kryetarja e Komitetit Teknik Mira Rakacolli argumenton këto vendime me faktin se situata e pandemisë tashmë është e qëndrueshme. Vetë karantinimi në shtëpi të vazhdojë të jetë 5 ditë dhe jo 10 ditë siç ishte më përpara. Ky është mendimi i ekspertëve të Institutit të Shëndetit Publik. Sot është, siç dihet, nga rekomandimet e atij komiteti është 6 muaj. Nga ato që ne kemi parë, sugjeruar për ta vlerësuar 5 muajshin ose edhe ndonjë datë tjetër, përderisa virusi qarkullon gjithmonë mundësia që ky virus të ndryshojë. Dhe ndryshimi nuk është e thënë që të jetë për më mirë. Ndryshimi mund të jetë edhe për më keq. Ndërsa ora policore nuk do të ndryshojë, derisa mbulesa e vaksinimit të arrijë në 80% të popullatës. Nuk është asnjëherë një tregus i vetëm. Gjithmonë janë ndërthurje tregusësh. Por, kësaj situatë epidemiologike, për shumë do të ishin të 80%, një kohë që ne jemi afër 60%, për popullsin e targetuar me një dozë, por në këtë situatë kjo është e pamundur. Nuk është aq e mirë sa do duhet të ishte dhe nuk kemi arritur aty ku duat që ta arrijmë përsëri, nuk kemi në vlerat e vendeve të bashkimit evropian. Sipas Rakacollit, shqetësues është fakti që të shtruarit në spitalin infektiv i përkasin moshës aktive. Vazhdojmë që jetët e humbura dhe shtrimet në spital të jenë të personave të cilët janë të pavaksinuar. Ashtu sikurse, vjetre që rreth 1/3 e pacientëve të cilët janë të shtuar në spital janë të rinj, janë të grup moshës 35-50 vjeç të pavaksinuar. Letësimin apo heqjen e masave kufizuese po e aplikojnë shumë vende të fshinja. Nga 1 marsi, Italia lejon lëvizjen vetëm me certifikat vaksinimi, po ashtu edhe Kosova ka vendosur të zbusë ndjeshëm masat.